بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. يمي نديت فوندت موايت ذو الهجة دثت ن مباريمين فيتت هجري دوتي ثيمي ديسا فيال جي كانت بين مي ديسا جيرا ديسا مديتيمي ديسا مسيمي جي دوتي كيت باراسيج بسيمتاري مي راستن پرفوندimit të vitit 1434 dhe me hyrjen ton në vitin e ri të arshëm që është vitin 1435 të hijretit. Gjdo dit shohim lindjen e djelit, përfundimin e djelit, gjdo dit shohim ose gjdo muaj shohim fazat e hënës, se si fillon hëna e re, pastaj bëhet e plot, pastaj fillon paksohet, çdo ditë shohim kalimin e ditëve, çdo ditë shohim për, më thënë, kalimin e viteve të ndryshme, ardhjen e viteve të reja. Të gjitha këto na mësojnë një gjë. Na mësojnë se kjo jetë është kalimtare. Më thënë, nuk është krijuar për të mbetë, për të qenë e përhershme, por, më thënë, është një jetë që kalon. Dhe këto shenja që ne kemi para syve vazhdimisht në jetën tonë, duhet që të na përkujtojnë se një ditë prej ditëve edhe ne do të shkojmë dhe do të vijë dikush tjetër. Prandaj me rastin e përfundimit të vitit duhet të mendojmë se ne pas nesh e lëm një vit të stërmbushur me vepra. Ka mundësi që të jenë ato të mira, ka mundësi që të jenë vepra të këqija, një vit të cilin e lëm pas nesh dhe i cili do të dëshmoj për ose kundër nesh. Për ose kundër nesh. Ç'është ajo më e rëndësishmja që ne duhet ta kemi parasysh me rastin e përfundimit të vitit? Gjëja kryesore që duhet ta kemi parasysh si besimtar, si njerëz që mendojmë dhe meditojmë dhe kuptojmë jetën ashtu si duhet, është të kuptojmë se jeta e kësaj bote është vetëm një kalim për më arrit deri në ahiret. Për më arrit deri në ahiret. Atje është jeta e përhershme. E dyta, ditët që i kalojmë janë visaret, pasuria më e çmueshme që ne e posedojmë. Prandaj këto duhet t'i mbushim me punë të mira. Nuk duhet na kalojnë pa përfitu asgjë. Ditët që fatkeqësisht shumica e njerëzve i lën t'ju kaloj koha pa asnjë vepër të mirë dhe pa përfitu asgjë, që është një fatkeqësi, që është një fatkeqësi. Dhe gjëja e tretë është, më thonë që na shtyt të mendojmë me rastin e përfundimit të vitit, se edhe jeta jonë do të përfundoj. Jeta jonë do të përfundoj dhe do të shkojmë diku tjetër. Më thonë, kjo është ajo elementarja që duhet ta ketë parasysh se cili besimtar me përfundimin e vitit. Nga ana tjetër, ne para nesh është, më thonë, viti i ri. Është një vit i cili, nëse shikojmë fundin e ti, mendojmë se është shumë larkë, mirë po, realisht, për një kohë shumë shkurt, do të kuptojmë se ka ardhë fundi edhe i këti vitit, që do me thonë se kështu është edhe jeta, dikush me thonë se vdekja është shumë larkë për ti, dhe jep guxim dhe lirive të vetës që të bëj çdo të mirë e çdo të keqe. Më thonë të mos e kontrolloj veten dhe të mos e disiplinoj veten duke shikuar se ku e vëndon kombën e ti, çfarë vepre bën, çfarë nuk bën, e kështu me radhë. Mirë, por realisht, ashtu sikur se në fillim të vitit, për shembull, e shohim jetën se e shohim vitin, fundin e vitit se është diçka shumë larg, ashtu edhe është puna me jetën. Jeta të duket se je i ri, duket se ende ka shumë kohë për me përfundu, në me thonë, jetën të ndë, mirë, por realisht, kur pa pritëmas, do të vi vdekja, wa gjaet sekratul mauti bil haq, dhe li kema kun të minhu të hit, dhe vin agonit e vdekjes me të vërtetën, me realitetin e tyre, dhe kjo është ajo për cilës ti ke ikur, se cili për njerëzve mendon se vdekjen e ka shumë larkë, mirë, por realisht, vdekjen e ka shumë afër. Duhet që vitin e ri, thënë, që vjen,
ta presim gjithashtu me një ripërtrirje të marrëveshjes tonë që e kemi me Allahun subhanahu wa taala dhe të shikojmë nëse kemi bën një punë të mirë, të përqendrohemi dhe të vazhdojmë punët e mira që e kemi bën dhe ta korrigjojmë vetveten. Nëse nuk e korrigjojmë vetveten, nëse nuk e marrim vetveten tonë në llogari, më thon ne s'kemi përfituar asgjë me ndryrimin e kohës, me ndryrimin e viteve, me ndryrimin e muajve kështu me radhë. Asgjë. Don duhet që ta ripërtrim marrëveshjen tonë me Allahun subhanahu wa taala sepse kështu është jeta. Ka mundësi dhe me thonë që bën një rëshqitje djathas, majtas, një gabim, duhet të ngritim në një këmpë dhe të ecim fuqishëm me bindje, me vendosmëri drejt Allahut subhanahu wa taala. Këto mësime duhet të na jep, me thonë, kalimi i viteve dhe ndrimi i tyre një pas një. Me thonë, të ripërfrim marrëveshjen tonë me Allahun subhanahu wa taala dhe ajo kryesora që duhet na shty të ripërtim këtë marrëveshje është fakti se krijuesi i tokës dhe i qiellit, ai i cili na ka dhënë çdo të mirë, tek i cili do të kthehemi, gëzohet me këtë marrëveshje, me ripërtirjen e marrëveshjeve që e bëjmë me të, më shumë se sa siç e ka përshkruar pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, njeriu i cili është duke u thuar me deven e tij në shkretir dhe duke pushuar i humbet deveja me gjithë ushqimin, hajën dhe pijen që ka mbi të dhaj, pasi që fillon ta kërkoj dëshprohet se mund të jetoj më, kthehet tek vendi ku kishte pushuar për ta prit jetën, për ta prit vdekjen dhe pa pritmas i kthehet deveja me hajën dhe pijen. Dhe ky gëzim i madh që e përjeton kë njëri në momentin kur i kthehet jeta faktikisht, Allahu subhanahu wa taala thotë pejgamberi gëzohet më tepër me robin e tij sesa që gëzohet ky njeri kur e gjen në thanë deven e ti me ushqimin, me hajen dhe pijen. Kjo du tjetë një motivim i fuqishëm për ne që të ngritemi në këmë, të praktisim gjënahet, të vendosim që të respektojmë urnat Allahut subhanahu wa ta'ala dhe të ecim me vendosmëri, me bindje dhe të paluhaqëm drejt Allahut subhanahu wa ta'ala. Këto janë vetëm pak prej gjërave që duhet të meditojmë dhe të ndalemi kur ndodh ndrimi i viteve. Për sa i përket festimit të vitit të ri Hijri, edhe për këtë do t'i them një 2-3 fjalë. Festimi i vitit të ri Hijri ose data 1 Muharram nuk ka bazë në fenë Allahut subhanahu wa taala. Për arsye se festat caktohen prej ligjit Allahut subhanahu wa taala. Nuk mund të caktoj festa askush tjetër. Më thonë, adetet e njerëzve, dëshirat e njerëzve, historit e njerëzve. Nuk janë njerëzit ata të cilët përcaktojnë, më thonë, një fest. Në fenë islame, kemi dy festa vjetore, Fitr Bajrami dhe Kurban Bajramin, dhe kemi një fest javore që është dita e Gjuma. Festa tjera nuk kanë bazë në fenë Allahut subhanahu wa taala, prandaj edhe nuk duhet të festohet dhe nuk është prej feston, më thonë prej sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që të bëhen edhe për urimet, dhënë të shprehim uratat njëri tjetit për vitin e ri Hijri. Kjo është aspekti i parë. Aspekti i dytë që gjithashtu, më thonë, flet për mos ekzistimin e festimit të vitit të ri Hijri, është fakti se kjo, më thonë, festimi vitit të ri është një model i feve të huja. Më thonë, ata të cilët kanë festuar ndrimin e viteve, nuk janë muslimanët në histori, por janë, më thonë, fete tjera. Dhe ne nuk kemi nevojë nëse në fete tjera, në kultura tjera, ekziston festimi i datave të tyre, ose viteve që bëhet si pas kalendareve të tyre, sepse si që djetë ka disa kalendare me të cilat, më thonë, popujt të ndryshëm kanë matë kohën, nuk ka nevojë që edhe ne të shpikim gjëra të tilla në fenë tonë, duke e ndi veten si kur diçka kemi mangut, si kur diçka nuk e kemi të plot në fenë Allahut, si kur të kështë të qene nevojsh me festimi i vitit të ri, siguri që do të ekziston të fenë Allahut, në humatara. Festimi i viteve të reja që është në kalendare tjera, është pjesë e kulturave tjera,
dhe nëse kemi nevojë, se po të shkojmë sipas kësaj logjike, atëherë ndoshta dikush do të mendojë se do të ishte mirë që pasi që në krishterizëm për shembull ekziston falja e mëkateve me kupona që i blenë nëpër kishat e tyre, dikush do të mendojë se edhe në fenë islame do të paraqitet nevoja ndonjëherë që edhe ne ti fshijmë gjunahet tona duke bërë pagesa për klerikët ose për vëdhëjësit fetar. Do thonë dietarët kanë potencuar se festimi i vitit të ri hijri nuk ka bazë në fenë Allahu Subhanetauala. Kjo është një shpikje, nuk duhet ne që ta praktikojmë këtë gjë. Ata të cilët të parët e shpikën këtë bidat ose këtë risi në fenë Allahu Subhanetauala janë një fraksion të tij shëmtuar dhe me një rol shumë negativ në historinë islame që janë Fatimit, më thonë, ose shiitët ekstrem të cilët sunduan në Egjipt. Elus Allahun e madhërishëm që të na inspiroj që për mëkatet e vitit të kaluar të pendohemi dhe të përvjelim krahët dhe të përgaditemi fuqishëm që të zbatojmë urdhrat e tij në vitin që na vjen e për të cilin ne nuk e dim se sa ditë Allahu subhanahu wa taala na ka caktuar të jetojmë në këtë vit.